Kur u zgjodh sistemi elektoral që kemi aktualisht, u zgjodh specifikisht me qëllimin më shumë për të penguar partitë e vogla. Ka një minimum logjike të vetë në kuptimin që ka vende që sakrifikojnë përfaqësimin e fraksioneve të vogla në emër të stabilitetit. Në rastin e Shqipërisë kjo s'ka një lloj kuptimi të madh. Sepse aq më tepër që vetë sistemi s'ka kuptim në rastin e Shqipërisë, sepse nuk është se kuksianët mund t'i dallosh nga mënyra votimit ose nga interesat ose nga kultura çfarë lloj gjëje, nga vlonjatët, nga fjerakët, tiranësit, shkodranët, korçarët etj. Ky lloj sistemi që kemi ne është një sistem që vetëm qëllim që ka pasur qëllimin e heqjes qafe të partive të vogla. Në kushte normale, në kushte një demokracie normale, ke sisteme të tilla që sakrifikojnë, si thash, elementin e përfaqësimit për hir të stabilitetit dhe për hir të qëndrueshmërisë qeverive etj. Ke edhe shembuj të tjerë si në rastin e Anglisë për shembull. Nuk ke tre forca pothuajse të barabarta, po ajo që dele para i amplifikon sistemi votat dhe qeverisë. Në rastin e Shqipërisë, kjo nuk është bërë për stabilitet sistemit. Kjo është bërë dhe për të ruajtur një duopol të dy partive kryesore me marrëveshje të plot. Dhe vetëm pika kur këto kanë arritur marrëveshje zakonisht, kanë qenë pika kur janë bërë bashkë për të hequr qafën në një gjë që i bezdiste, si në rastin e amnistisë, për shembull, raport me SPAK-un. Dhe po ta shohësh sot, e vetmja pikë ndoshta ku PD-ja dhe PS-ja janë dakord me njëra tjetrën është pjesa e sulmit kundër SPAK-ut, kundër drejtësisë. Do të thënë, ky është problemi dhe nuk përderisa arsyeja ka qenë kjo. SPAK-un po ta mbaj shënim se do të pyesim mos ta ndërpres fillin ose Dhe përderisa arsyeja ka qenë kjo, unë mendoj që sistemi që të bëhet më vonë, pas edhe politikisht nuk është vetëm çështje votash. Edhe politikisht ndryshimi i sistemit elektoral do kërkoj për arsye legitimiteti moral në një farë mënyrë dhe politik, do të kërkoj edhe dakordsinë e forcës kryesore të opozitës, që supozojmë që do të jetë Partia Demokratike. Dhe nuk shoh asnjë arsye te Partia Demokratike, përkundrazi shoh motivim kundër për të lejuar futjen në skenë të partive të vogla. Sepse në fakt partia që do ta vunte më tepër dhe që e ka vujtur në këto zgjedhje në një farë mënyrë, fragmentizimin ose futjen e partive të reja, praktikisht i bëshet dhe partia kryesore e opozitës. Kështu që pra shkosa nuk e shoh të lloj interesi, nuk e di sepse do duhet ndodhte kjo gjë. Nuk e shoh Ramën dhe Berishën si bamirës një ditë fillojnë të mendojnë për interesat e përfaqësimit të Shqipërisë. Më pak se 55 mandate, por Rama që është me 83. Mirë, kalojmë vetëm një moment tek Parku Olimpik. Ronaldo ne kemi, më thatë që kemi Ronaldo Saljani, kolegun tonë, i cili është duke ndjekur numërimin e votave tek Parku Olimpik, atje ku numërohen dhe votat e diasporës dhe ku më herët mendoj që gjatë ditës së sotme, gjatë pasdites së sotme, një konferencë përshtyp të Komisionit Shtetëror Zgjedhjeve Ilian Celibashi. Atëherë